Më në fund ka ardhur lajmi i shumë pritur nga Agencia Europiane e Barnave për miratimin e vaksinën së Pfizer dhe BioNTech në mënyrë që të filloj vaksinimi edhe në vendet e bashkimit Europian. Madje këshilli Europian me antë të këti postimi në profilin zyrtarë në Twitter ka thënë që duhet filloj të ashmo vaksinimi në të gjitha vendet e bashkimit Europian sa më shpejt të jetë e mundur. Por ka pasur edhe një mënyrë të veçan të të shprehur të këti vendimi pasi Agencia Europiane e Barnave ka dhënë aprovimin me kusht të vaksinës së parë ta aprovuar vaksinës e Pfizer dhe BioNTech. Në thelb kjo do të thotë që ata po e aprovojnë ato me më pak të dhëna se normalisht, duke pasur parasysh edhe rrethanat, por të dhënat në dispozicion tregojnë se përfitimet e tej kalojnë rreziqet e mundshme në këtë mënyrë, pra nuk ka rrezik për vaksinën COVID-19. Ka qenë edhe presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, e cila është shprehur se tashmë duhet të veprojmë shpejt, un pres një vendim të Komisionit të Bashkimit Evropian deri në mbrëmje në mënyrë që vaksinimi të fillojë sa më shpejt e të mundur në vendet e bashkimit bashkimit Europian, por në tani kemi edhe një datë, si pas deklaratave të shumë të data, 27 djetor për të filluar këtë vaksinim në vendet e bashkimit Europian por ndërkohë që në e, Union ka pasur pikërisht një lajmë të mirë për fillimin e vaksinimit së shpejti, në vendin tonë janë masat të reja shtes në këtë periud fesa kundër COVID-19 Ka i një lajmërim nga Ministri e Shëndetësis Ogerta Gjerta Manasirliu e cila ka tënë që prej datës 24 djetor, dhe në 4 janar, do të kemi një kufizim të lëvizjes nga ora 23 e mbromjes dhe në 6 të mëngjesit, dhe gjithashtu do të pezullojnë edhe fruturimet me Britanin. Po që mendojnë qytetarët lidur me këto masa shtes që janë marë kundër COVID-19 mbëdhjet në vendin ton. Këtë përëtje kemi shtruar në profilin zyrtar në Instagram të Juro Njëzë Albania dhe kemi marrë disa prej përgjigjeve dhe këto janë disa prej tyre. Nuk ka lidhje ora, por kontroli i aktiviteteve që nuk i zbatojnë regullat kundur Covid-19. Jam shumë dhe akort, ma dje do të sugjeroj edhe mbyllin e fundjaveve për lëvizjen midis qyteteve, është një egzajgjërim, janë masa të vonuara, është skandaloze, pas i mbyllje pash problem vetëm në vendin tonë mund të gjesh, masa sa për të thënë, masa antinjërzore, masa normale në këtë periud që po jetojmë duke bashkituar një farë nërë edhe me Covid-19, si jo zakonisht në këtë periud festash.